Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot në tërë territorin e vendit është heshtje zgjedhore. Partitë politike për 10 ditë patën mundësin që t'i shpalosin ofertat e tyre qeverisëse, ndërka që tani mbetet në vullnetin e qytetarve që të votojnë për partitë që ata mendojnë që i përfaqësojnë interesat e tyre. Të dielën në orën 7 të mëngjesit hapen kutitë votimit deri në orën 19:00, ndërsa komisioni Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë shpërndarjen e materialit të ndjeshëm zgjedhor për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Politologu Ramushtairi po e sheh të nevojshme reformën zgjedhore në mënyrë që kuvendi ta forcoj kontrolin mbi qeverinë. Ai deklaroi se kuvendi gjithmonë po shndrohet në vegël të qeverisë. Janë bërë si dëshirat Babadinit edhe premtime me para, me rritje të rrogave, me investime, me shpërndamje miliardëshe. Do t'ishte këtë mirë si kur t'i binin këto para nga jashtë. A o shumë këtë si kur këto parat janë takseve tona, këta vetëm e distribuojnë edhe po na tregojnë që para tona din me i distribuu ma mirë sa që dim na, edhe ma mirë sa që i kam nevojat na. Dhe për shembull, nëse je parti regionale, do në me marru autostradën në region tonë, ose objektin në region tonë, dhe janë premtimet pa matëna që nuk duhet me i zanë besë, dhe nuk po ka analizë nga ekspertena, nga ekonomistë, të cilët të regojnë se shpërndamja bugjetit në këtë mënyrë, si po thojnë, me da 10 milioni për ndima, 10 milioni për politikë sociale, 10 miliardi për politikë sociale, në thënë është me usiel me jo një koqirlëk ndaj bugjetit të Kosovës. E njësi qështjeve politike Afrim Hoti thot se forcimi subjektivitetit shtetror në anën ndërkombëtare si dhe liberalizimi vizave ka mbetur peng si pasojë mos konsolidimit të një qeverie efikase. Ndërkat sa i përket liberalizimit të vizave, Hoti thot se Bashkimi Evropian nuk është treguar i drejt ndaj Kosovës në mos marjen e vendimit për të lejuar Kosovarit të levizin lirshëm në Evropë. Të kresisht i njohër fakti që po vazhdojmë të mbetemi peng dhe subjekti kontestum ndërkombëtarisht. Mendoj që për shkak të qeverisëve të brendshme, ne e kemi humbë orientimin në kuptimin e politikës së jashtme dhe e gjitha që është bë, praktikisht është bë pa pasur ndonjë strategji të trasuar dhe të detajuar njërë të qartë se ka duhet të ecët. Në këtë drejtim, mendoj që pas zgjedhjeve ose qeveria e ardhshme do duhet ta fokusonte përmbylljen e marrëveshjes së obligueshme në Republikën e Serbisë dhe të bënte përpjekje më të mëdha të mundshme, përpjekje vërtet të serioze për të ndërtuar raporte kontraktuale me Bashkimin Evropian. Dialogu me Serbinë, por edhe rimëkëmbja ekonomike si pasoj COVID-19 do t'jenë sfidat që do t'a përcjelin qeverinë e re sa po të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Albert Krasniqi nga Demokracia Plus tha se sfida kryesore qeverisë në ardhje do t'jetë dialogu me Serbinë. Këtë e thot edhe Arton Demhasaj nga organizata Qohu. Jemi të vetëdijshëm që dialogu është një prej temave të cilat ka rrëzuar tri qeverit e fundit dhe ne du të kemi një vizion të qartë se çfarë do të bëjë qeveria e ardhshme në raport me këtë temë. Kjo është një presion edhe ndërkombëtar që sa më shpejt të gjendet një zgjidhje në raport mes Kosovës dhe Serbisë dhe kjo do të jetë një presfida kryesore në rrafshin e politikës të jashtme, sidomos që do të apretë qeverinë ardhshme. Mendoj që çështja kryesore që qeveria Kosovës ka më ballafaqu sa po të krijohet ka më qenë çështja e dialogut me Serbinë dhe përfundimi i këtij dialogu dhe arritja në një marrëveshje përfundimtare. Pra kjo ka më qenë sfida kryesore që ka më e përcjell qeverinë ardhshme. Përsej se do të krijohet një, si më thonë, një shumicë, një majorancë, e cila do të themelojë një qeveri me numër të mjaftueshëm të deputetëve, një qeveri që do të jetë stabile, një qeveri që për herë të parë urojmë që ta kryjë mandatin 4-vjeçar, për shkak se zgjedhjet e shpeshta në gjysmë, do të një tretën e mandatit, po shkaktojnë mjaftë dëme, çrregullime,
edhe po reflektohen edhe në jetën e përditshme të qytetarëve. Krye sindikalisti i Kecit, Rashid Gashi, thot se në këtë korporat ka ende punësime të paligjshme dhe partijake, duke shtuar se asnjëherë nuk hapën konkurse publike për pranimin e kuadrove të reja. Sa isha sindikalisti, tash po bën, nesër bën saksisht një vjet prej kurse nuk jam pjesë dhe monë Kec, po formalisht jam pjesë e sindikatës ende. Do, edhe para se me qenë, do me thonë, para në fakt sa isha në marrëdhënie pune, kisha deklaruar dhe përnëncuar disa herë që ka punësime të militantëve ndryshme të partive, por edhe njerëzve me duart hekur, të me njerëzve me ndikim në drejtësi edhe në politikë që punësohen në kohë të ndryshme edhe gjatë fushatës, po edhe para fushatave në Kec. O, na e dinë se në kompaninë Kec do mëllën kohë në vetë këmë punu për 7 vite, edhe asë njëherë të vetëme nuk kam pasë asë një konkurs publik për saj përket marrëdhënies së punës. As pak të nasë njëherë nuk ka pas as konkurs intern brenda kompanisë që të marrën ose të avancohen punëtorë të ekzistuar në përvozit ndryshme. Po çdo herë janë shfrytzu lidhjet me politikën dhe njerëz autoritar në drejtsinë të Kosovës që të punësohen fëmijë dhe mëne familjarë të tyre. Vazhdojmë me lajme të tjera. Një person është vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur mbrëmë gjatë një përleshje me armë zjarri në Mitrovic. Këtë lajme ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Mitrovicës Avnizaiti, i cili bëri të ditur se dy të plagosurit janë dërguar në QHK për trajtim të mëtej mjekësor. Sipas policisë, bazuar në të dhënat fillestare, nga arma zjarrit janë plagosur 3 persona, sipasoj njëri nga të plagosurit i moshës 23 vjeçare ka vdekur, gjë të cilën ka konstatuar edhe mjeku. E situata me pandemin vazhdon të jetë e rënd, numri total i rasteve pozitive në vend që nga 13 marsi, kur është paracitur rasti i parë me COVID-19, është 63.805 persona, që nga fillimi i pandemis e deri më tani 1.520 persona me COVID-19 kanë humbur jetën, ndërkaq numri i rasteve aktive me COVID-19 është 7.021 raste. Parandarjes edhe një njoftim. Pas një sëmundje e të rënd në Dallas të Shteteve të Bashkuarat Amerikës, në moshën 51 vjeçare, ka ndruar jetë këngëtari i njohur i muzikës folklorike Rifat Kida. I njohur si Bilbili i Dushkajës, Rifati ishte një nga këngëtarët më të dashur të Kosovës të viteve 1980-90. Varrimi të ndjerit bëhet sot në orën 15 në varrezat e lagjës Kidaj në fshatin Cërmjan të Gjakovës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 11. Bashkë miru pafshim.